ajo të thot për shumë, hë, më shpejt, ose hë, më avasht, domethënë sepse e shikon, fillojnë kontraktimet tash, orgazmat nga pika G janë jashtëzakonisht të fuqishme, pra. Orgazma nga squirting është fantastike. Tashti, shiko se ka një mit, se shikoni në porn, për shembull, që ato nxjerrin kështu Niagara-n aty. Nuk është, domethënë, ka femra që nxjerrin një fixhan, ka femra që nxjerrin më shumë, ka femra që nxjerrin edhe lug çaj. Me këtë gjë, domethënë nuk është e thënë dhe kjo varet edhe nga ushtrimi i muskujt vaginës, domethënë edhe femrat e sa të ushtruar i kanë muskujt e vaginës. Kështu që nuk është domethënë se domethënë mos prisni që të jetë ato që shikoni në porn, sepse ato porn staret njëra para punës kanë pirë 5 gallona ujë përpara se kanë dalë aty që të bëjnë squirting, plus që kanë vënë dush brenda. Domethënë ato janë gjëra të realizuara, nuk janë gjëra që nuk janë gjëra, domethënë që janë të vërteta, pra realiteti ndaj dhe pritshmëria ndaj asaj që shikoni është ndryshe. Pra tek squirting është ndryshe. O Juri, plasë me këtë pyetje, të kam thënë qindjer, i kam gjithmonë të mbyllura në atë moment. Kështu që kjo pra është, domethënë kur ti e shikon, domethënë që ajo fillon se e ndjen atë kontraktimin, kur ti i ke gishtat brenda e shikon femrën që fillojnë kontraktimet e muskujve. Domethënë e ndjen që ajo po mblidhet, e ndjen tek duart e tua, domethënë e ndjen atë kontraktimin e muskujve dhe shtytjen që ajo i bën me legen trupit të saj. Kështu që ti e kupton që ajo është afër kësaj gjëje, pra afër squirting. Dhe këtu faktikisht kjo është fantastike, po e rëndësishmja është domethënë që kjo bëhet me praktik. Për arsye sepse femrat që nuk e kanë pasur kurrë këtë orgazm, pra orgazmin nga vaginale, nuk është e thënë që domethënë e bëjnë këtë gjë për herë të parë. Dhe zakonisht stimulimi zgjat 3 deri në 10 minuta. Unë nuk do ta sugjeroja më shumë se 10 ose 15 minuta këtë gjë, sepse vërtet mund të jesh në qef në atë moment, po ditën tjetër je plag. Kjo është e vërteta. Megjithatë, ideja është kjo, domethënë që me femrat të cilat nuk e kanë eksperimentuar këtë gjë, duhet pasur më durim dhe stimulimi duhet të jetë më i gjatë. Por e mira është që tash kjo praktikohet, pra, kjo mësohet. Kështu që e mira është që herën tjetër që u ta bëni, ajo e ka idenë e kësaj ndjesie. E ka idenë e çfarë të presi, domethënë, dhe ushtron veten dhe i përgjigjet më shpejt, pra krijohet refleksi i përgjigjes më të shpejtë. Kështu që kjo është ajo që unë po them, pra, që është një gjë e mësuar, po gjithë gjëja është e teknika, pra, kjo, lëvizja hajde këtu, po e fort dhe me presion, dhe me thënë e kapur dhe me presion. Më nësi që është muri balor këtu, pra, pika G, do jeni me këtë, si kur po e nxirni jashtë, si kur do një ta hishni këtë gjë, të tjilë, pra, këtu. Kështu që seks në kushtet e shtëpisë. Po pse ku zakonisht? Megjithëse vendi i dytë për të bërë seks është makina, faktikisht me statistika. Faleminderit Artan. Kështu që pra, kjo do marrë kohë, pra, po të gjithë femrat kanë mundësi për të bërë squirting. Të gjitha. Vetëm ideja është domethënë që në vend që ti relaksojnë, në vend që kur kontraktojnë muskujt ato e mbledhin veten dhe nuk e lën, pra e tërheqin veten, në momentin që kanë këtë ndjenjë që është fantastike kjo lloj ndjenje, thjesht duhet të lërohen dhe të squirting. Po disi është puna është kjo frika, është frika dhe mosbesimi që apo bëj gjën e duhur, është normale kjo që po bëj, apo bëhem pis, apo bëhem e neveritshme, domethënë janë këto komplekset në kokë që të bëjnë për këtë gjë. Që të bëjnë këtë gjë domethënë. Megjithatë, kjo se tani e pash se i kërë shkruar diku këtë është prosthetic specific antigen PSA-ja, duhet ta shikoj një çik shqip faktikisht si i thon, po nuk pata mundësi ta kërkoja një çik në fjalor këtë gjë, nuk e dija ka, po kam dhe të flerit e tupes, duhet të shof një çik a i ka apo jo këtë termat sepse më interesojnë. Por kjo është ideja, pra, do me thënë që këto janë ato, është pra urina e kombinuar me lëngjet që dalin nga prostati, është si ajo gjëndra e prostatës, do me thënë, kjo është. Po ideja është do me thënë që gjithë femra shtrëngohen dhe e mbajnë brënda, ose shumica e femrave shtrëngohen shumë dhe e mbajnë brënda, sepse kanë atë ndjenjën që a është normale kjo, e qëfar kurse private bën. Beni... kurse private, momentalisht, jo, po kur të vinë në Shqipëri e kam një mendje efektikisht. Kështu që për të folur, hapur për këtë gjë. A të regom atë që të pyta, Adnan, unë faktikisht të humba fillin, atë që po më pyse, se nga që ka shumë komente tani dhe unë po flasë, nuk i pash.
Megjithatë unë do shkoj të shikoj më mbrapa, komente do t'i lexoj, sigurisht i lexoj gjitha. Kështu që kjo është ideja, pra, por gjithë ideja e kësaj është lëvizja. Lëvizja dhe presioni i ushtruar. Domethënë gjetja e saj nuk është e vështirë, pra, është mbrapa klitorit, është një gjendër që rritet prej vetë gjaku dhe fillon dhe zmadhohet, është sfungjerore dhe është si stafide, është e rrudhur. Kështu që nuk e humb dot. Dhe është gati deri tek meshkujve, pra, është deri tek nyja e dytë. Pra, është deri në 5 cm thellë. Të lutem, hajde, se kam shumë nevoj të dal nga vetvetja. Kështu që ideja është, domethënë, me pak praktik, kjo është e realizueshme, është komplet e realizueshme. Thjesht duhet, domethënë, presioni i ushtruar, edhe stimulimi. Dhe duhet t'jesh patjetër i lagur, domethënë, absolutisht nuk do penetrohet një femër kur është në gjendje that, sepse është një torturë e vërtet. Po me praktik realizohet, pra kjo është ideja, që me praktik. Më falni. Telefoni im ra, çuditërisht kam filluar të reklamat tani që të vinë edhe në celular. Dhe femra duhet të relaksohen, pra duhet të relaksohen nga ajo ideja që apo rinoj, apo bëj një gjë normale, dhe kjo vjen nga ajo që nuk ka pasur një informacion për këtë gjë. Pse gjithë vajzat, ajo është mosha në Shqipëri që nga të merë. Po më fuske të dridhura e ti, Marko. Sa herë ke bërë me qajsën? E di se është puna? Le dio me që më pyte. Do flasë për të gjë, po ta trajtoj në një prizëm tjetër. Sepse unë, kur më keni pyetur, ju kam thënë dhe më përpara që nuk e sugjeroj. Jo se nuk e sugjeroj në kuptimin... Do më thënë, e di se është puna, njerëzit të gjë tani ka filluar shumë trendi dhe është thjesht po e kopjojnë, se e dëgjojnë, e shikojnë në internet, e shikojnë, e lexojnë nëpër gazeta, e shikojnë me njerëz të njohur dhe janë thjesht kopjatës. Dhe kjo nuk bëhet për këtë lloj arsye, pra, nuk bëhet për këtë lloj arsye, nuk bëhet asnjë bilet për të tradhtuar partnerin, nuk bëhet asnjë bilet për të gjetur dikë që është më hat se partneri ose se partnerja. Domethënë janë shumë, është shumë komplekse. Në rast se njerëzit arrin që kanë një stil jete të tillë, është një psikologji e tërë pas kësaj gjëje. Është një mirëkuptim, është një lloj është një mirëkuptim, është një lloj besimi, është një lloj një sër rregullash, domethënë që bëhen, kështu që janë gjëra dhe janë një sër arsyesh që këto gjëra bëhen edhe realizohen edhe dalin të suksesshme. Kështu që unë për këtë do ta trajtoj në një episod të veçantë, po them episod se për nuk po di, me një seancë të veçantë këtë gjë, për arsye sikur më keni dëgjuar me pyetje përgjigje direkt. Unë kam thënë që nuk dua të shkoj atje ose nuk dua ta hap si temë ose nuk e sugjeroj.